يبني البرديتسيم بي سكوادر نسي دي كوش شوش لندوار نسي دي جيث يان تشندوش دي كي مونت برايسم نسر Po, në këtë moment jemi në rregull. Ne kemi patur një sesion trajnimi të shkurtër këtë pasdite. Do të kthehemi në hotel të flasim me stafin, por për momentin nuk kemi asnjë problem, nuk kemi asgjë të lënduar. Mirë më rëma. Po, pa tjetër. Kjo është një grupë shumë i vështirë, pa tjetër. Por, mendoj që është një gëzim shumë i madhë për ne që jemi këtu. Pasi luajmë kundër ekipeve më të mira, mësojmë nga këto ekipe, pra janë ndeshje 90 minuta, nuk ka negociata fare, do të bëjmë të mirë që bëjmë, por në futbol çdo gjë mund të ngjan dhe do të bëjmë të mirë që mundemi. Siç kemi, thënë, është një gëzim që të luajmë kundër ekipeve të fuqishme, të forta, këtyre skuadrave cilët kanë lojtar nga Manchester City, Real Madrid, Inter Milan, e të tjera, pra nivellet të larta tekniki, këto në gjërat të mrekullueshme, dhe është një gjë mrekullueshme që të luajmë kundër skuadrave të tila, është një kompeticion shumë i mrekullueshëm, kemi shumë gjëra për të mësuar, dhe unë asë një herë nuk do heqi dorë, në 90 minuta, kohën shtesë, çfarë do tjetë, kjo është çfarë do bëjë, kjo është çfarë kemi bërë kundër Italisë. Natyrisht e kemi respektuar Italinë, pasi është një skuadër e fuqishme, por kemi qenë në lojë deri në momentin e fundit dhe deri në minutën e fundit, pothuajse kemi ardhur edhe deri te goli i barazimit. Do të nesër do fitojmë, kush e di. Por do të jemi aty për të luajtur. Pyetje tjera? Evangjeli i Atlant. Po shpreh një statistikë shumë interesante për shanset e krijuara nga skuadra e Kroacisë. Është e treta në rendimin e kualifikuesve pas Portugalisë, Francës, vjen Kroacia. Rastet të krijuara. Rastet krijuara që krijoi edhe më shumë se sa Spanja në ndeshjen e parë, mbajti më shumë për kontroll topin se sa Spanja në ndeshjen e parë, në numrin e madh të pasimeve me përshtypje në numrin e golave. Çfarë ideje të jetë apo dhe gjatë studimit që i ke bërë gjatyre ditëve skuadrës së Kroacisë pas ndeshjes me Spanjën, çfarë i ke bërë? Dhe tjetra që, ju përfundi City Real Madrid, por ama disa lojtarë janë dhe në perëndim të tyre, pra mosh madhe Perisic, Modric, janë në perëndim dhe janë në fund karierë. Dopo si parla un po' Pra, mund të flasim për lojtarët individualisht më vonë, por përsa i përket pyetjes, ishte një pyetje shumë e mirë. Për guzime, ju keni studiuar Kroacinë, kemi përstudiuar edhe ne kemi parë që ndeshja ka mbaruar me 3-0, por Kroacia ka luajtur shumë mirë. Dhe Kroacia ka patur shumë mundësi të mira për të shënuar. Ka luajtur shumë mirë dhe ka shkaktuar probleme të mëdha për Spanjën, që është një skuadër shumë mirë, dhe ishte një ndeshje shumë mirë. Spanja në 29 minuta ka shënuar golet të cilat ju duheshin, dhe natyrisht kjo bëhet vështirë pastaj për të përkthyer në lojë, por Kroacia ka një cilësi shumë të madhe, kanë aftësi teknike, aftësi pasimi të topit, pra kanë cilësi shumë të larta dhe kam posedimin shumë të mirë të topit aty, jemi shumë të fuqishëm. Nuk mund të themi Spanja fitoi 3-0 dhe ishte një fitore lehtë. Në asnjë mënyrë, këto janë grupe shumë të vështira, për gëzimin keni parë ndeshjen vetë dhe keni parë se sa është e vështirë Kroacia. Nëse shojmë lojtarët individual, pra Modrići, Perišići dhe të tjere, por
Çfarë mund të them? Është një gëzim shumë i madh për të luajtur për këta kundër këtyre lojtarëve. Këta kanë një aftësi shumë të madhe. Mund të shihni Gjorgjinin, Barellën. E një Gjorgjinin që nga 2017 është gjysmë brazilian, e i di se sa i mrekullueshëm si lojtar, ka një aftësi shumë të mëdha. Edhe ne këtu kemi lojtarë shumë të mirë, kapiteni jonë ka fituar Ligën e Evropës. Kemi shumë lojtarë të mrekullueshëm. Aslanin, Hasanin, Muqin, Brojen, kemi shumë lojtarë shumë të mirë, të cilët janë 19 vjeç, 20, 21, 22, 23 vjeç. Duhet të jemi të durueshëm, atë do të përmirësojmë, por do luajmë, kemi luajtur një lojë të mirë kundër Italisë. Kapiteni ka patur drejt kur ka thënë kemi përzierje të mirë, kemi disa lojtarë me përvojë, disa të rinj, dhe kjo është shumë i mirë për ekipin kombëtare. Do shkojmë pra të shohim drejt së ardhmes. Pra janë pyetje komplekse dhe tani do t'jap edhe një përgjigje komplekse. Nuk është që ne nuk e kemi sulmuar Italinë, ata nuk na kanë lejuar të sulmojmë. Ajo ishte një skuadër e cila ka qenë shumë mirë e bllokuar, pra kemi ne sulmuar me 3, ata kanë patur 3, 4, pastaj 5 mbrojtës dhe me në mes fush të cilë e ktheheshin mbrapa. Dhe kam parë shumë mirë atë gjendje. Dhe kemi patur një pasim shumë të mirë nga Hasani, por nga Aslani, por Italia është mbrojtur shumë mirë, dhe si shkemi thënë, ky kompeticion i ka cilësit shumë të lartë, nivelin shumë të lartë. Dhe në fond se si Gjorginho dhe Marella kanë treguar lojen, dhe janë mënyrat cilat mund të fitojnë kampionatin evropian. Natyrisht ata janë njerës e cilë kanë fituar gjithashtu dhe ligën italiane e kanë arritur finalet e ligës kampionve, kështu që kemi të bëjmë me një futbol të nivelli shumë të lartë. Pra, si që kam thënë, është me dëvërtet e mrekullueshme të luajnë kundër tyre dhe natyrisht do të bëjmë më të mirë që mundimi, si që kam thënë, ne mund të bëjmë shumë, edhe pse është sfiduese dhe kjo është një gjë që e bën futbolin një gjë shumë pasionante, pa tjetër që du të shkojmë të shfrytëzojmë eksperiencen dhe të rrisim nivelin ton, para se të themi që jemi duke ndeshur me dikë në një nivel të barabart. Por natyrisht që kemi në rrugë para, dhe në bas të kësaj them që kemi bërë një ndeshje të mirë. Dhe natyrisht kemi shënuar dhe ja, ata na kanë dhënë dy gola brenda sa minutash, por nuk kemi kolaptuar, nuk kemi përfunduar. Ne kemi vazhduar të luftojmë dhe kemi patur mundësi në fund për të barazuar. Po, kjo është zemra ekipit. Janë me të vërtet lojtarët më të mirë aty. Dhe natyrisht Perišić ka luajtur për Interin atë kohë, di këtë gjë, ka shumë aftësi të mira. Dhe lojtarët e mes fushës e Kroacisë kanë patur një karrierë shumë të mirë, kështu që mes i fushës është pa tjetër një hapsirë në teren ku kanë lojtarë të cilësisme të lartë, ku kanë pasim shumë të mirë të topit dhe duhet të përgatitet me shumë mirë.
për sfidën në mes të fushës, por gjithashtu edhe në pjesë tjera të fushës. Kramaric dhe kandatorisht edhe shumë lojtarë tjerë të cilët janë shumë të avancuar. Por në mes të fushës, e dini që aty është zemra e skuadrës dhe aty me të vërtet kanë lojtarë shumë të mirë dhe kjo do tjetë në sfidë për ne. Do të shohë nëse kemi në pyetje tjetër për Interprefy apo për mes internetit, por nuk e shoh as këtë lidhur. Ju falenderoj shumë.